qindra miliona euro tenderohen çdo vit në vendin tonë. Një pjesë e tyre janë pagar në konflikt interesi, në shkelje me ligjin apo jashtë çdo standardi të prokurimit publik. Ndërkohë, nuk mungojnë as tenderat gjatë fundvitit, aty ku vëmendja e njerëzve është e përqendruar tek festat, kurse zyrtarët firmosin prokurime qindra milionëshe. Mashtrimet me datat, mungesa e konkurrencës, mosbatimi i afateve ligjore dhe qasjet klienteliste janë disa nga skandalet e tenderave që do të ekspozohen në këtë dokumentar. Çdo vit, Shqipëria humbet më shumë se 300 milion euro si rezultati i tenderimeve abuzive. Një shifër e majme kjo që tregon shkallën e lartë të korrupsionit e klientelizmit nga institucioni më i vogël e deri në zemër të pushtetit. Duket se procesi vjedhjes, duke u fshehur pas ligjit, është kthyer në trend vitet e fundit. Kështu, një pjesë e vogël e bizneseve po pasurohen çdo ditë më shumë me taksat e qytetarëve, të cilët po zhyten në mjerim. Ishte një studim i cili dilte në përfundimin se masa e abuzimeve apo masa e rritjes fiktive të kostove në tenderat publik në Shqipëri është 30% e fondit limit. Pra, nëse do të marrim parasysh që qeveria shqiptare, shteti shqiptar, gjitha institucionet e këtij shteti prokurojnë rreth 1 miliard euro në vit, atëherë me një llogaritje të thjeshtë ne mund të dalim në konkluzionin se nga këto 1 miliard euro 300 milion euro abuzohen. Janë para që ndahen si rrushfete, janë rritje kostos për qytetarët. Top Story ka analizuar disa nga shkeljet që bëhen në një proces tenderimi. Ne synojmë të hedhim më shumë dritë për qytetarët mbi këtë proces të panjohur të ekonomisë. Për të qenë më të kuptueshëm, do të zbërthejmë dhe analizojmë me detaje disa nga shkeljet më të shpeshta që bëhen në tenderim e si rezultat ndikojnë direkt në përkeqësimin e buxhetit të shtetit. Shkeljet më flagrante janë kur shohim që njëta punë publike, brenda një harku kohor pak vjeçar, ripërsëritet, çka do të thotë që tenderi të paktën në njërin nga rastet ka qenë fiktiv. Si fillim, duhet të theksojmë se procesi i tenderimit i kryer me standard dhe në mënyrë korrekte ka si qëllim përdorimin e parave në mënyrë sa më eficiente. Referuar viteve të fundit, nuk është mundur që të kursehen para publike nga ky proces. Madje, sipas një raporti të auditimit të gjykatës ndërkombëtare në Shqipëri, rezulton se 1 në 3 tendera është dhënë pagar të ndershme. Ky është një tregues shumë negativ dhe një përqasje shumë negative që na e bëjnë organizma ndërkombëtare dhe që në fakt përkthehet një humbje e besimit të investitorëve ndaj ekonomisë shqiptare. Të vjedhësh apo të keq menaxhosh paratë që ke grumbulluar nga taksat e qytetarëve është krimi më i madh që mund t'i bëhet shoqërisë. Rasti më i fundit që doli në media ishte gjatë kërkim shpëtimit pas tragjedisë së tërmetit të 26 nëntorit. Për identifikimin e personave të gjallë Nënë Rënoja, duhej një qen që më rriti nga Kosova, i quajtur Sadak. Nga ana tjetër, Instituti i Përgatitjes së Qenve në Shqipëri kishte shpenzuar plot $1.1 milion dhe nuk kishte asnjë qen për këtë emergjencë kombëtare. Sadaku i Kosovës shpëtoi disa jetë njerëzish, ndërkohë që policia e shtetit, disa ditë pas tragjedisë, publikoi një video në rrjetet sociale ku tregonte Sadakun shqiptar, që kishte dhënë edhe ai ndihmën në operacionet e kërkim shpëtimit. Bravo! Tunel! Bravo! Në fakt, në vendngjarje ishin me 10 gazetarë dhe kameraman, por askush nuk e pa Sadakun e policisë shqiptare. Të gjithë pan Sadakun e Kosovës. Në këto kushte, u janë zhdukur edhe lekët e destinuara për trajnimin e qenve. Vetvetiu, të lindin dyshimet se çfarë mund të jenë bërë me tenderat që organizohen çdo ditë në vendin tonë. Tani do të marrim hapa sapi një seri tenderash abuziv të kryer vitet e fundit. Për të qenë më të qartë, duhet të dimë që për çdo punë që kryhet dhe që kërkon një vlerë të caktuar parash, duhet të tenderohet. Në bazë të specifikave dhe të kohës, kur kryhet ky proces, vendoset edhe lloji i tij. Sapo kemi lënë pas festat e fundvitit dhe Top Story ka vëzhguar fondet që janë përdorur për dekorin në këtë periudhë. Siç dihet, bashkitë tenderojnë këtë procedurë çdo vit,
por në shumicën e rasteve, dekori përdorur është i njëjtë me atë të një viti më parë. Bashkia që mban kampion për shpenzimet për dekor në vitin 2019 është ajo e Elbasanit. Sipas dokumentave zyrtare, rezulton se kjo bashki ka shpenzuar mbi 13.4 milion lekë të reja. Një shifër kjo është shumë e lartë, krahasuar me atë të një viti më parë. Në vitin 2018 u shpenzuan 5 milion lekë, por ajo që vëmre është dekori njëjtë. Pra, është njësoj si pema e vitit të ri që ka çdo familje, blihet një herë dhe përdoret për 4-5 vite. Shkojmë te dekori në Bashkinë Vlorë. Me rastin e festave të fundvitit, për 2019 ka kushtuar mbi 5.5 milion lekë të reja. Edhe kjo bashki e ka rritur fondin për dekor. Një vit më parë, fondi ishte 4.7 milion lekë. Përveç kësaj, parat janë shpenzuar, por dekori mbetet i njëjtë. Të njëjtën rrugë kanë ndikur edhe bashkitë e tjera, duke shpenzuar para nga xhepat e taksapaguesve për të krijuar atmosferë festive. Këtu, vlen të përmendim faktin se edhe Bashkia Durrës, e cila u prek nga tërmeti i 26 nëntorit, është dekoruar. Kjo bashki e ka lidhur kontratën me vlerë 5.9 milion lekë të reja në 15 nëntor, afërsisht një javë para tërmetit. Nëse analizojmë dokumentat e një viti më parë, rezulton se Bashkinë e Durrësit e dekoron e njëjta kompani, por në ndryshim nga viti në vit, pagesat janë rritur. Në vitin 2017, fondi ishte 3.9 milion, në vitin 2018 ishte 5 milion dhe në 2019 u bë 5.9 milion lekë. Ti falenderoj që më informove një herë që bëkemi tendera çdo fund viti, sepse unë nuk shoh ndonjë ndryshim të madh nga viti në vit, edhe nuk mendoj që ne duhet kemi një ndryshim shumë të madh. Unë mendoj që me të njëjtat materiale, me të njëjtat drita të një viti, ata mund të rindërtojnë një dekor tjetër dhe unë nuk shoh ndonjë arsye për se unë vetëm drita shoh dekor, me thënë drejtën. Nuk e di ku mund të kenë vajtur, ndoshta për një pemë, po. Pra unë nuk shoh dekor për të justifikuar këtë shifër. Një nga mënyrat e tenderimit është edhe ajo me negocim të drejtë për drejtë dhe pa shpallje. Ligji parashikon që ky proces të zhvillohet në situata emergjence dhe që justifikohen nga institucioni që po e kryen. Në të vërtetë, kjo nuk ndodh në kushte të jashtëzakonshme, por bëhet zakonisht nga një pjesë e mirë e institucioneve. Mbi 70% e tenderave të kryer në situata normale janë kryer nëpërmjet prokurimit drejt për drejt. Pra oferta pa shpallje. Dhe kjo është anomali në vetvete, sepse janë shfrytzuar fiktivisht klauzolat e ligjit për të përdorur në një situatë normale. Është shmangur gara me ligj, domethënë. Është blerë në mënyrë të drejtë për drejtë, është tenderuar në mënyrë të drejtë për drejtë, edhe gjëra që janë absurde, për shembull tip dekori i qytetit. Negocimet e drejtë për drejta janë shumë problematike, sepse ligji vërtet i lejon, por në çdo rast duhet të justifikojë autoriteti pse këtë kontratë ka vendosur ta bëjë me negocim dhe jo me garë të hapur. Dhe justifikimi është gjithmonë një informacion i munguar në dokumentet standarde apo në dokumentet që prezantohen për këtë procedurë tenderimi. Le të shohim disa shembuj për të pasqyruar fakte se negocimi drejt për drejt është përdorur edhe në situata normale. Po fillojmë nga qeverisja vendore në Durrës. Institucioni prokurues është ujësjellsi i këtij qyteti, i cili ka zhvilluar një tender për shërbimet e përmirësimit dhe mirëmbajtjes së softwareve në tetor të 2018-s. Vlera e kësaj kontrate është 8.2 milion lekë të reja me TVSH. Lloji i procedurës është me negocim. Ka patur vetëm një pjesëmarrës dhe nuk ka patur garë. Edhe pse kontrata është lidhur, ky tender nuk është i rregullt, pasi nuk kemi të bëjmë me një situatë të jashtëzakonshme që të bëjë me negocim. Kalojmë tek një tjetër rast. Agjencia e blerjeve të përqendruara ka zhvilluar tender me negocim pa shpallje, edhe ky jo në kushtet që parashikon ligji. Objekti i kontratës ishte pështimin e 42 pikave shtesë të shërbimit të gjendjes civile pranë materniteteve. Vlera e kontratës është 35.8 milion lekë të reja. Por ky tender nuk është i rregullt, pasi ka mungesë gare dhe është bërë me negocim në një situatë krejtësisht normale. Shumë bashki apo shumë autoritete prokuruese përfitojnë nga kjo klauzol e mundësisë për të bërë negocim
të drejtë për drejtë dhe disa punë të cilat do duhet ishin bërë me konkurrencë, të cilat do duhet ishin qenë pra të konkuronin dhe të fitonte më i miri ose oferta më efektive në vlera ekonomike, bëhen në forma të tilla duke krijuar oazë klientësh për autoritetet të ndryshme. Një tjetër procedurë me tenderim të drejtë për drejtë është realizuar për blerjen e drurëve dekorativ nga drejtoria numër 1 e punëtorëve Tiranë. Kuptohet se pemët dekorative nuk kanë të bëjnë me ndonjë situatë të jashtëzakonshme, por pavarësisht kësaj është përdorur procedura e negocimit. Bëhet fjalë për mbi 278 milion lekë që janë përdorur për drurët dekorativ në zonën industriale Kamës Kashar. Ka qenë historikisht një, po themi, smundje e procedurave të prokurimit në Shqipëri, përdorimi pa kriter i të ashtuquajturës procedurë të kufizuar me negocim të drejtë për drejtë dhe pa shpallje të paraprake të kontratës. Në mos gaboj të dhenat e fundit për vitin e kaluar ka qenë që ky instrument është përdorur në 8% të fondit total të prokuruar. Pra në qoftë se shteti shqiptar prokuron mesatarisht 1 miliard euro tendera publik në një vit, 80 milion prej këtyre janë prokuruar me negocim të drejtë për drejtë. Në vitin 2018, të paktën 9.4% e procedurave të prokurimit është dhënë sipas praktikës së negocimit pa shpallje paraprake. Kjo do thotë që institucionet publike janë ulur në tryezë me bizneset dhe kanë bërë një marrëveshje pa që nevojë e hapjes së një gare. Përdorimi i kësaj procedure është rritur në krahasim me vitin 2017. Në atë periudhë, përqindja e procedurave të njoftuara me negocim pa shpallje paraprake kundrejt atyre konkurruese ishte 7.7%. Ky është një shqetësim i pranuar edhe nga vetë Agjencia e Prokurimit Publik, e cila në më shumë se një raport ka shprehur që shpesh institucionet publike përdorin në mënyrë të pa justifikuar procedurën e negocimit drejt për drejt, dhe kjo ka qenë një mënyrë tjetër se si abuzohet me prokurimin me fondet publike në Shqipëri. Qershia mbi tort për tenderat me negocim pa shpallje është në qytetin e Shkodrës. Nga kjo bashki janë dhënë 2 tendera me negocim pa shpallje me vlerë mbi 180.000 euro për pastrimin e qytetit. Por kjo emergjencë sfumohet kur shikon që tenderat janë fituar nga kompania Alko Impex në pronësi të Arber Abazit, nipi të deputetit socialist Sadri Abazit. Me këtë tender merr formë të plot bashkëpunimi politik mes të djadhëve dhe të majtëve. Për të treguar se keqpërdorja e procedurës me negocim përdoret në të gjithë vendin dhe në të gjitha institucionet, analizojmë një tjetër tender, atë të Spitalit Elbasanit. Procedurën e negocimit ky spital e ka realizuar për shërbimin e ruajtjes dhe sigurisë fizike me rojet private. Tenderi me vlerë 5.5 milion lekë të reja është mbajtur në 12 janar të 2017-s dhe po atë ditë është lidhur edhe kontrata. Shpesh këto bëhen si tendera ose si gara urgjente dhe një garë urgjente kuptohet më shumë për të dëshiruar në transparencën dhe në cilësinë e kryerjes së kësaj gare. Mund të rrini me ditë të ëra për të sjellë raste të keqpërdorimit të procedurës për tenderat me negocim pa shpallje. Por kjo është vetëm maja e icebergut të abuzimeve me fondet publike. Tenderat me një garues ose me mungesë konkurimi janë një tjetër problem që aset në procesin e prokurimit publik. Nga një ulumtimi realizuar nga Top Story, rezulton se kemi shumë raste të tilla ndër vite. Dikur, kjo ka qenë kategorikisht e ndaluar, por me ndryshimet ligjore të vitit 2014, ju hap rruga tenderave me një garues. Preteksti u gjet nga institucionet, që ankoheshin se nuk mund të kryenin procedurat e tenderimit pasi kishin një ofertë. Kjo është një anomali në një ekonomi konkurruese. Në një ambient që ka shumë nevojë për konkurrencë, pra nëse flasim për tendera ndërtimi, për tendera furnizimesh, ne kemi 10 operatorë të cilët operojnë dhe marrin pjesë në tendera të tjerë. Pse në këtë tender ka ardhur vetëm një operator? Ka pasur një problem me afatin, është vënë një kriter që favorizon konkurentin e vetëm, apo nuk ka besim tek procesi, klima e biznesit, pra operatorët e ndryshëm, e din që tenderi është premtuar dhe është anoncuar për një kompani të vetme, dhe atëherë nuk marrin pjesë konkurrentë të tjerë.
tenderi me një konkurent në garë, në një Shqipëri ku ne nuk kemi monopole, pra nuk kemi sektor ku punon vetëm një operator dhe nuk kemi konkurent të tjerë, janë tipik tendera problematik. Le të sillim disa shembuj për ta bërë më të kuptueshëm këtë problem. Tenderat me një garues organizohen nga të gjitha institucionet në vlera të vogla apo të mëdha. Në qytetin e Shkodrës, institucioni ujësjellës kanalizime ka prokuruar një tender për pajisjet kompjuterike me vlerë 1.7 milion lekë të reja. Në garë ka patur vetëm një operator, i cili është pallur edhe fituesi. Rast tjetër flagrant është tek Ministria për Europën dhe Punë të Jashtme, ku në korrik të vitit 2019 zhvilloi një tender për përkthimin e legjislacionit të Bashkimit Evropian në gjuhën angleze. Ky prokurim tingëlloni çuditshëm, për shkak se në këtë institucion duhet ketë shumë njohës të gjuhës angleze që mund të përkthejnë një dokumentacion. Megjithatë, tenderi prej 166 milion lekësh me TVSH u fitua nga një kompani e vetme, pas një garë, duke rënduar edhe më tej shkeljen me fondet publike. Po në nëntor të vitit 2019 është organizuar një tjetër tender pa garë, por këtë herë në Tiranë. Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit ka kryer procedurën për blerje pajisje zyre. Gara nuk ka qenë e rregullt, pasi ka qenë vetëm një garues, i cili u shpall edhe fitues. Ju e dini çfarë ndodh në Shqipëri ku një pjesë e kompanive e din që nuk duhet marrin pjesë në një tender sepse ai është i paracaktuar për një fitues të caktuar dhe nëse shkojnë e marrin pjesë atëherë do kenë probleme të mëvonshme me autoritetin kontraktor që bën atë tender dhe nuk lejohen të marrin me punë publike, po them. Nuk ka nevojë të jesh jurist, të njohësh legjislacion për të kuptuar që një tender që bëhet vetëm me një konkurrent në garë është një tender me një risk të lartë për qenë klientelist. Kriteret e këtij tenderi janë përgatitur për një operator dhe nuk japin mundësi bazës së gjerë të konkurrencës të marrë pjesë. Po njësoj negocimet e drejtpërdrejta të cilat nuk janë në kushte emergjente ose nuk janë me kriteret të përligjura. E njëjta gjë kur kemi një tender i cili ka 15 operator, pra ka konkurrencë të lartë, dhe skualifikohen 14 konkurrent dhe fitoni 15 që është me ofertën më të lartë, pra ofertën e cila nuk ofron asnjë lloj performance ekonomike, eficiencë ekonomike. Janë me qindra raste kur procedura tenderimi ka qenë vetëm me një konkurus. Le t'i hedhim një sy një tjetër bashkie për të parë se dhe aty ka tendera që janë realizuar me një garues. Këtë herë, po flasim për Bashkinë e Durrësit, e cila ka blerë dru zjarri dhe pelet në vlerën e mbi 11 milion lekë. Në tender ka patur vetëm një garues, i cili është pallur edhe fituesi. Shkojmë më në jug të vendit, sepse edhe aty ka shkelje sa i përket procedurave të tenderimit. Në Sarand është zhvilluar një tender për instalimin e kamerave të sigurisë në qytet. Në këtë tender ka qenë vetëm një pjesëmarrës, i cili u shpall edhe fituesi. Tenderi u realizua në nëntor të vitit 2019. Ajo që ju thoni është shumë e drejtë që ka me qindra raste kur tenderat publik prokurohen me vetëm një ofertë. Kjo është vetëm njëra anë e medaljes. Ka me qindra apo me mijëra tendera të tjerë ku edhe pse mund të jenë më shumë se një ofertë, oferta reale është vetëm një. Të tjerat ynë dhe shërbejnë për kopertur që të justifikojnë sikur në tender ka patur garë, por ndërkohë nëse shikon dokumentat, kanë mangësi dokumentash, paraqesin ofertë zero financiare, pra duket që ynë thjesht për të legjitimuar në një farë mënyre një tender që është paracaktuar. Po lëm pas tenderat me një garues për të sjellë në vëmendje disa tendera të çuditshëm dhe të dyshimt, që qartazi kanë shpërdoruar parat publike. Nga ana formale pastaj mund të themi janë kriteret specifike, kriteret teknike që vendosen në tendera që shpesh janë të çuditshme. Ne kemi parë punë publike që prokurohen me kriteret të bashkangjitura që operatori duhet të ketë një vinç që peshon kaq ton, duhet të ketë një numër punojësish 250, apo kriteret e tjera të çuditshme që duket sikur qepen qëllimisht për ta çuar garën tek një fitues i caktuar. Le të shohim disa tendera të çuditshëm. Bashkia e Përrenjasit ka shpallur fituesin e një tenderi, një kompani që do të pres pyet. Kjo kalon çdo kufi shkeljeje. Pasi prej vitit 2016, ne kemi në fuqi moratoriumin për pyet, që ndalon çdo kënd për të prerë dru. Një rast akoma më komik është ai në Bashkinë e Librazhdit, që edhe kjo ka vendosur për prerjen e pyllit. Kompania e shpallur fituese, Almex UD, është dënuar për prerje të drurëve të pyllit.
Gjithashtu, kjo kompani është nën sekuestro nga përmbarimi, pasi nuk ka paguar një gjop ndaj inspektoriatit të pyjeve. Almex UD është gjobitur në janar të vitit 2017, pasi ishte konstatuar se po transportonte 2 ngarkesa me lëndrusore të pamarkuar. Madje, kapja e kësaj kompanie është bërë pikërisht në njësinë administrative Polis, në të njëjtin vend që kjo kompani ka fituar së fundmi edhe tenderin për të prerë me leje. Një situatë tjetër ka qenë me Bashkinë e Vlorës. Kërkohej një inxhinier i cili ishte diplomuar në një vit të caktuar. Dhe supozohet ishte por ashtu siç ishte kërkuar, kërkohej një kompani që kishte të punësuar një inxhinier që duhet ishte pensionist në datën e tenderit. Kush është kjo kompani që 6 muajt vetëm ajo e cila ka qenë klienteliste me Bashkinë. Rastet të çuditshme të tenderave janë edhe ato të ndërtimit të rrugëve, ku tenderi shihet si një proces për të fituar para kompania private dhe jo për t'i menaxhuar në interes të publikut. Është ai rrugës Kardiq Delvin, përgatësisht loti 7. Bëhet fjalë për ndërtimin e një tuneli me gjatësi 1 kilometër e pak. Ka qenë një tender me fond limit 19 milion euro, i zhvilluar në mos gaboj në verën e këtij viti, dhe ku kanë marrë pjesë 5 ose 6 kompani ose bashkime kompanish dhe autoriteti kontraktor, që në rastin konkret ishte autoriteti rrugor shqiptar, skualifikoi të 5 ofertat më të ulta dhe ja dha tenderin kompanisë që kishte ofruar vlerën më të lartë. Diferenca mes ofertës më të ulët dhe asaj më të lartë ishte 5 milion euro. Pra bëj fjalë që autoriteti rrugor shqiptar kishte vendosur t'ia jepte tenderin për ndërtimin e tunelit në rrugën Kardiq Delvin kompanisë që kishte ofruar 5 milion euro më shumë se sa kompania me ofertën më të mirë, që ishte një dëm i drejt për drejt ndaj taksapaguesve dhe buxhetit. Një tjetër rast i dyshimt është tenderi për uniformat e policisë. Në gusht të vitit që lan pas, qeveria akordoi një fond për 23 milion euro për uniformat e reja verore dhe dimërore të policisë për 4 vite. Një shumë kjo rreth 3 fish më lart krahasuar me vitet e mëparshme. Po të shkojmë prokurimet nga shtatori 2013 deri në qershor 2019, pra rreth 6 vjet, qeveria ka shpenzuar rreth 7.8 milion euro për uniformat e policisë. Ndërsa sot, ky tender ka kapur shifra marramense. Tenderat më abuziv, të paktën ata që kanë bërë më tepër buj, ka qenë tenderi i prokurimit të blerjes së uniformave policisë. Një tender që u diskutua jashtëzakonisht shumë për shkak të kostove jashtëzakonisht shumë të larta. Pra ne blem, na kushtoi 3.000 euro një uniform polici, që kishte një kapot, një palë kpuc, 2 palë pantallona, 2 palë këmisha. Të gjitha këto kushtonin 3.000 euro, ndërkohë që në një llogari të thjeshtë, nëse do ishin blerë në dyqanet pra do ishin porositur në pikat e rropaqepsive në qytetin e Tiranës, pa pasur as gara, as tender, as një gjë, të gjitha këto nuk do shkonin më tepër se sa 50.000 lekë për një uniform, për një efektiv. Duke qëndruar tek uniformat e policisë së shtetit, kulmi i abuzimit arrin kur kjo kompani e dënuar për afera korruptive fiton përsëri tendera. Bëhet fjalë për Gjergjefi SHPK, që është hetuar disa herë për korrupsion për tenderat e uniformave të policisë. Hetimet nisën në vitin 2011 dhe u iniciohen pas denoncimeve të deputetëve të Partisë Socialiste, të cilët mbi bazën e denoncimeve publike gjetën një dëm ekonomik 1.5 miliard lekë të reja. Pasi shpalli tenderin e datës 23 maj, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë Shtetit, Departamenti Shërbime Mbështetëse shpall fituesin e këtij megatenderi. Kë do të thoni ju? Operatorin ekonomik Gjergjefi SHPK. Kjo është çudia më e madhe. Po më pak se para 2 vitesh, kjo Drejtoria e Policisë e arrestoi me motivin se korruptoi me 125.000 euro për 175 milion lekë, ndërsa tani, duke qenë ende në proces gjyqësor, i jep tenderin me vlerë 2.2 miliard lekë po djetit operator për blerje uniformash, ashtu siç i kishte ndodhur edhe përpara 2 vitesh. Por jo më për 1 vit, por për 4 vite rresht dhe me të drejtë para blerje, me të drejtë fitimi tenderit edhe pas 4 vitesh. Sot, situata ka ndryshuar, korrupsioni është haruar dhe me këtë kompani ka nisur bashkëpunimi. Partia Socialiste, vitin 2018, i jep sërish tenderin për uniformat kompanisë Gjergjefi SHPK. Në përgjithësi mbi procesin e tenderimit në Shqipëri ka një hije të madhe dhe për këtë flasin institucionet ndërkombëtare që bashkëpunojnë me ne dhe që përpiqen të na monitorojnë dhe të na ndihmojnë në këto zhvillime si Banka Botërore, Fondi Monetar, Kombet e Bashkuara, bashkëpunimet, programet e ndryshme bilaterale me qeveritë e ndryshme. Në vitin 2016, 2 kompani
u kapën me përgjime për shkak të aferave me tenderat për ushqim në burgje. Administratorët e tyre u arrestuan dhe u dënuan, por sot, sërish këto kompani vijojnë të marrin fonde publike. Prokuroria filloi një ndjekje penale kundër 4 operatorëve në garë, të cilët u regjistruan gjatë përgjimeve me një zyrtar të drejtorisë të përgjithshme të burgjeve. Çfarë ndodhi me këta 4 operator? 2 prej tyre ndryshuan emrat, ndërkohë që administratorët e tyre ishin në mas arresti në burg, kompanitë vazhdonin të fitonin tendera, madje tendera jo vetëm me bashkitë, me institucionet, por arritën të fitonin tendera njëri prej tyre dhe me kryeministrinë apo me shërbimin informativ shqiptar. Alp Control, kompania shtetërore që menaxhon dhe kontrollon hapësirën ajrore të Shqipërisë, thyen rekordin për fryrjen e fondeve të tenderave. Kështu, ky institucion alokoi një tender rreth 500.000 euro për t'i mësuar gjuhën angleze 10 punonjësve të saj. Duket qartazi që një kurs anglishte i tillë nuk kushton kaq as në Harvard apo Oxford. Ndërkohë, në muajin nëntor të vitit 2019, Alp Control hapi një tender me vlerë rreth 400.000 euro për kontrollin mjekësor të punonjësve të saj që njihen ndryshe si check-up. Edhe ky ishte një tender tejet abuziv për 2 arsye. E para, punonjësit e Alp Control janë zyrtar shtetëror dhe përpasoj nuk mund të trajtohen ndryshe nga administrata shtetërore. Pra, shërbimi check-up e ofron një koncesion i qeverisë i miratuar në vitin 2015 dhe ku të gjithë mund të përfitojnë falas shërbimi në çdo qendër shëndetësore. Dhe dyta, shifra e tenderit prej 400.000 euro për 332 punonjës që ka Alp Control është tepër e fryrë. Nëse përpjestojmë këtë shifër, i bie që çdo punonjës i Alp Control do të pagojë rreth 1.200 euro për një kontroll mjekësor. Tenderat të çuditshëm e njëkohësisht të dyshimt janë me qindra. Kjo ka bërë që edhe qytetarët të humbasin besimin tek shërbimet dhe investimet publike për shkak të shpërdorimit të fondeve publike. Krijohet një mosbesim shumë i fortë ndërmjet publikut dhe shtetit. Nëse ti vren që këtu bën tendera korruptiv, të cilat nuk na shërbejnë neve, po shkojnë vetëm për të majmur 3-4 duar, 3-4 njerëz dhe një grup politikanësh apo dhe burokratësh. Unë nuk e kuptoj se pse duhet që qofsha unë edhe një biznesmen, qofsha unë edhe njëri që ka një biznes vogël, nuk e kuptoj pse duhet paguaj taksa në këtë shtet. Dhe unë jam më i prirur të jem informal dhe të përpiqem, si thuhet populli, t'ia fus këtij shteti. Sepse është një shtet tek i cili nuk kam besim. Pra, ai korrupsioni nuk është thjesht një lek i tenderave, nuk është thjesht një lek që po vjedhet tani. Efektet e tij janë shumë të mëdha. Në një shkurt i vitit 2018, ka hyrë në fuqi ligji që ndalon personat që kanë qenë të dënuar me vendim gjykate që të marrin pjesë në tenderat publik. Por, edhe kësaj here, mjeshtrat e biznesit e kanë gjetur një zgjidhje, duke transferuar kuotat e tyre tek personat të afërt dhe që nuk kanë qenë të dënuar. Përgjithsisht, përpara hapjes së tenderit, autoriteti kontraktues që mund të jetë një ministri, institucion apo bashki, përpilon një dokument zyrtar për nevojat që ka. Në bazë të këtij dokumenti, më pas renditen edhe kriteret që do të përdoren për hapjen e një tenderi. Por në Shqipëri, në shumicën e rasteve, kriteret vendosen në bashkëpunim me kompaninë që do të jetë e paracaktuar për të fituar. Dhe kjo shkatron garën, e kthen në një proces fiktiv dhe rrit abuzivizmin. Këto janë shkelje të padukshme dhe të pakapshme, pasi nuk lihet gjurmë. Megjithatë, le t'i kthejmë shkeljeve të dukshme që ka konstatuar Top Story e që ka të bëjë me njoftimin e tenderit. Shpeshherë, kemi një kohë shumë të shkurtër në dispozicion nga hapja e tenderit e deri tek mbyllja e tij. Pra, nuk i lihet kohë të mjaftueshme ofertuesve që të përgatisin dokumentacionin. Mënyra e fundit se si abuzohet është nëpërmjet skualifikimeve që ndodhin për procedura ekstra jashtë tenderit. Për shembull, siç mund të jetë lënia e afateve të shkurtra për përgatitjen e dokumentacionit dhe njoftimi i kompanisë paraprakisht të ndodhi njoftimi i tenderit. Përveç rasteve ku afati i njoftimit është i shkurtër, le të kuptosh që kompania e paracaktuar është njoftuar më herët. Por kemi edhe një rast tjetër, që është vendosja e 2 datave të njoftimit. Në njoftimin e parë publik që bën Agjencia e Prokurimit Publik, jepet një datë ndryshme nga ajo që jepet në brendësi të dokumentit që ka institucioni që do të kryejë tenderin. Ky është një truk i cili krijon konfuzion të aplikuesit e tenderit.
Dhe për të legjitimuar këtë abuzim, institucioni tenderues publikon më pas një dokument të dytë si shtojc për ndryshimin e datës. Duket sikur edhe kjo është një procedurë e rregullt, duket sikur gabimi është njerëzor dhe mund të ndodh, por kemi disa autoritete prokuruese, të cilat gjithmonë e përdorin këtë praktik, ndoshta edhe për të krijuar një lloj matje pulsi të atyre që duhet marrin pjesë në garë, për të rregulluar diçka në momentin e fundit duke i dhënë mundësi ose afate më shumë një klienti të preferuar. Le të marrim disa shembuj që të kuptojmë më qartë atë që ndodh. Spitali Universitar Shefqet Ndroqi ka njoftuar për organizimin e një tenderi në 31 dhjetor. Ky tender ka si objekt blerjen e materialeve radiologjike për nevojat e spitalit. Vlera e këtij tenderi është 4.8 milion lekë të reja pa TVSH. Ajo që bie në sy është fakti se në njoftimin që shpall në faqen zyrtare e Agjencisë e Prokurimit Publik, ka data të ndryshme për mbylljen e tenderit. Në faqen e agjencisë njoftohet për mbylljen e tenderit në 31 dhjetor 2019, ndërsa po të hysh në dokumentat brenda tij, tenderi do të mbyllet në 26 dhjetor 2019, pra një javë më herët nga njoftimi. Më pas, autoriteti kontraktues ka bërë një shtojc dokumenti ku tregon se data e mbylljes së tenderit do të jetë në 31 dhjetor. Një tjetër njoftim me 2 data për tender, po nga institucionet shëndetësore, është ai i Spitalit Beratit. Ky institucion ka njoftuar se do të blejë lëndë ngrose pelet me një vlerë mbi 7 milion lekë të reja. Në njoftimin e Agjencisë së Prokurimit Publik, thuhet se tenderi do të mbyllet në 30 dhjetor, ndërkohë që në brendësi të dokumentit kemi një datë fiktive, e cila ndryshohet sërish me një dokument shtojc. Kuptohet, prap kemi kapur një boshlik, një gabim që përmbajnë procesi i tenderimit këtu tek ne. Kuptohet që data është shumë e rëndësishme sepse data lidhet me çka përmendëm edhe pak më parë, me ata që marrin pjesë në tender, kur i dorëzojnë dokumentat, kualifikohen apo skualifikohen, janë në gjendje të paraqesin këto dokumenta apo jo. Duke luajtur me kohën, ti luan edhe me transparencën dhe vërtetësinë e këtyre dokumentave. Kështu që kuptohet, kjo është një shkelje, do të thoja unë, që duhet të ketë ndëshkueshmëri dhe duhet të kapet nga organet kompetente dhe përgjegjëse të procesit tenderimit. Një tjetër spital që organizon tendera me data të ndryshme nga ajo që njoftohet në faqen zyrtare të agjencisë është Spitali Traumës. Ky spital ka njoftuar se mbyllja e një tenderi do të jetë në 31 dhjetor, të paktën sipas njoftimit në faqen e parë të Agjencisë së Prokurimit Publik. Nëse hyj në brendësi të dokumentave, rezulton se do të realizohet 3 ditë më herët, pra në 27 dhjetor. Vlera e kontratës është 5.2 milion lekë pa TVSH, të cilat do të përdoren për asgjësimin e mbetjeve urbane te Spitali Traumës. Megjithatë, edhe këtu kemi një shtojc dokumenti që tregon më pas për ndryshimin e datës. Nëse analizohen këto, del dhe marzhi i gabimit ose marzhi pasaksisë i zyrave të ndryshme të autoritetit të prokurimit publik. Dhe një punonjës i autoriteti prokurimit publik që ka këtë nivel të lartë të gabimit, nuk ka pse ta mbajë më këtë status, është një arsye për ligjur për ta larguar nga detyra. Numri i lartë i njoftimeve me 2 data për mbylljen e tenderave të lë të kuptosh se nuk është rastësi. Kjo mund të jetë një nga shumë metodat e përdorura për të favorizuar klientët. Top Story ka evidentuar një tjetër shkelje që organizohet gjatë procesit të tenderimit. Në shumë raste, nuk zbatohen afatet e ankimimit. Kjo do të thotë që sapo shpallet fituesi atë ditë, menjëherë lidhet kontrata. Kjo është në shkelje të ligjit, i cili parashikon një afat shtator për ankimimin për procedurat e prokurimeve, ankandeve dhe koncensioneve ose PPP-ve. Mos respektimi i afatit të ankimimit nuk është një lapsus shpejtësie. Për ta vërtetuar këtë, po kthehemi pas në kohë, në vitin 2016. Në këtë periudhë, spitali i dytë më i madh në vend, Shefqet Ndroqi, apo siç njihet ndryshe Sanatoriumi, ka shpallur fituesin në 28 dhjetor. Bëhet fjalë për një tender që ka si objekt riparimin e 3 respiratorëve. Vlera e kësaj kontrate ishte 1.9 milion lekë pa TVSH. Ajo që bie në sy është fakti se fituesi u shpall në datën 28 dhjetor dhe një ditë më pas, në 29 dhjetor, u lidh kontrata pa respektuar afatin shtator të ankimimit. Vijoj me Bashkinë Devoll, e cila nuk ka respektuar afatin kohor të ankimimit, kur ka realizuar tenderin për rikonstruksionin e shkollës së Bilishtit. Kontrata për rikonstruksionin e shkollës 9 vjeçare Dritroa Golli ka kushtuar mbi 84 milion lekë me TVSH.
Në garë kanë marrë pjesë 3 kompani, ku njëra është shpallur fituese. Problemi qëndron se nuk janë zbatuar afatet e ankimimit, pasi sipas dokumentave rezulton që fituesi është shpallur në 26 dhjetor dhe kontrata është lidhur një ditë më pas. Më i rënd është fakti që 2 garuesit e tjerë nuk kanë paraqitur as ofertën ekonomike dhe as dokumentat në garë. Pra, kanë qenë garues fiktiv. Në momentin e shpalljes së fituesit të tenderit, duhet ketë patjetër një afat ankimues. Një afat ankimues për të gjithë aktorët të cilët kanë marrë pjesë në garë dhe nuk janë dakord me rezultatin, për të shqyrtuar procedurën. Në momentin që nuk lihet një afat ankimues, është një shkelje drejt për drejt. Është shkelje drejt për drejt e parimit të tregut tir, parimit të menaxhimit të financave publike. Në menaxhimin e financave publike përcaktohen që duhet të ketë çdo lek i shpenzuar në Republikën e Shqipërisë nga fondi i taksave që mblidhen nga qytetarët, duhet i nështrohet në gare të drejtë dhe të ndershme. Mos pasja e një afati ankimues, jo vetëm që shkel të parim, por shkel edhe ligjin. Kështu që të gjithë ata që e kanë bërë, do të përgjigjen para ligjit. Një tjetër rikonstruksion shkolle figuron që të ketë patur një tender dyshues. Këtë herë jemi në Bashkinë e Lushnjës, e cila ka kërkuar rikonstruksionin e shkollës 9 vjeçare në Karbunar të vogël me një vlerë mbi 50 milion lekë të reja. As në këtë kontratë nuk është zbatuar afati ankimimit prej 7 ditësh. Kontrata është lidhur në të njëjtën ditë që është shpallur edhe fituesi. Kjo procedurë nuk ka patur garues, një tjetër paregullsi e prokurimit. 2 janë problemet kryesore që ndikojnë në mos ankimimin e biznesit apo palëve të treta për procese tenderimi që mendohen si abuzive. Ato janë tarifat e larta që duhet të paguajë ankimuesi, si dhe humbja e besimit se do të gjejë të drejtën. Vendosja e një kostoje shumë të madhe për të bërë këtë procesi i cili ankimon dhe kërkon transparencë në kritere dhe në mënyrën e zbatimit të tyre, pengohet në këtë mënyrë sepse kostoja e bën hezitus atë i cili ka ankimim për këtë proces aq më tepër, një tjetër që nuk është i fituar apo i humbur në atë garë. Pra, duhet të jetë ligji i tillë që të nxjisë jo vetëm palët pjesëmarrëse, po dhe palët e treta për të denoncuar këtë keq zbatim të ligjit dhe që të çon në keq përdorim të fondeve publike. Edhe vetë ankimimi në Komisionin e Prokurimit Publik nuk ka atë besueshmëri aq të madhe në sytë e biznesit që unë po shkoj në Komisionin e Prokurimit Publik, po pagoj atë tarifë që parashikon ligji sepse aty jam i bindur që do vendoset drejtësia. Pra, kjo ndodh shumë rrallë dhe shumicën e rasteve Komisioni i Prokurimit Publik lën fuqi vendimet e autoriteteve kontraktore për tenderat specifik. Format më të përhapura që abuzohet me tenderat janë 4. I pari është procesi i rrobaqepsisë, pra procesi i prerjes së kushteve të tenderit sipas nevojës së atij që duhet fitojë. Kjo do të thotë që autoriteti kontraktues, pra ministria, bashkia apo institucioni vendos kriteret që i shkojnë për shtat kompanisë së paracaktuar. Varianti 2 ka të bëjë me vlerën e tenderit që është e përafërt me fondin limit. Ta shpjegoj më thjesht. Nëse një institucion alokon 100 milion lekë për një shërbim, atëherë kompania e fiton me 99.9 milion lekë. Tendenca e këtij treguesi është që të çon në një lloj abuzimi, që synohet të përdoret i gjithë fondi, ndërkohë kur një nga treguesit e efikasitetit dhe të mënyrës së tenderimit është sa kursen ti nga ky tender nga paraja publike. Një mënyrë tjetër që abuzohet me tenderat është pjesëmarrja fiktive. Në tender duhet të marrin pjesë më shumë se një kompani. Për të siguruar pjesëmarrje të tillë që të kualifikohet si tender i vlefshëm, një kompani e cila është përcaktuar që do ta fitojë, pra, në ato marrëveshjen e fshehtë mes autoritetit kontraktor, ministrit, drejtorit, autoritetit shtetëror dhe kompanisë është përcaktuar që do ta fitosh ti. Kjo kompani siguron dhe një pjesëmarrës fiktiv. Ky pjesëmarrës fiktiv vetëm paraqet letrat dhe i paraqet zakonisht me mungesa me qëllim që të skualifikohet. Pra futet një pjesëmarrës fiktiv vetëm për të skualifikuar. Forma e 4 është ajo që njihet si oligotenderi. 3 ose 4 operator tregu bien dakord me njëri tjetrin që të fitojnë tenderat me radhë. Kështu, vendosin që tenderin e parë do ta marrë i pari, të dytin i dyti dhe të tretin i treti. Pra, marrin pjesë që të gjithë, por i pari fiton. Të tjerët marrin pjesë dhe paraqesin dokumente fiktive me mungesa, me ofertë më të lartë, me qëllim që të fitojë i pari. Le të marrim një shembull konkret. Ministria e Mbrojtjes ka hapur në shtator të vitit 2019 një tender për sigurimin e helikopterëve me vlerë 1 milion euro.
në tender janë ftuar kompanitë e sigurimit. Por, në vend që ato të paraqesin se cila ofertën e saj, duke garuar mes tyre, këto kompani janë bërë bashkë dhe kanë krijuar një bashkim operatorësh. Gara u eliminua dhe tenderi Majme u fitua me 98% të parave nga ky bashkim operatorësh. Ky është rasti më tipik i oligo tenderit. Tenderat të dyshimt dhe me probleme janë dhe ato që organizohen nga autoriteti rrugor shqiptar. Ky autoritet organizon më pak tendera brenda një viti, por vlerat e tyre financiare janë shumë të larta. Si rezultat, edhe shpërdorimi i parave publike është më i madh. Në rastin e Unazës së Re, tek të treja lotet ishte e njëjta skem, ku bëhej fjalë për një procedurë prokurimi, mos gaboj, rreth 18 apo 20 milion euro, dhe në të treja lotet kishte dy oferta, ku njëra ishte sa fondi limit dhe tjetra shërbente si kopertur pa ofertë financiare. Më pas rasti Unazës, i tenderit Unazës dihet si shkoi, ku zbuluan më vonë që aty kishte patur falsifikime dokumentash dhe që u shndërruan një skandal publik që tashmë njihet gjerësisht. Autoriteti rrugor shqiptar për periudhën janar 2018 deri në dhjetor 2019 ka lidhur kontrata me vlerë mbi 29 miliard lek ose mbi 243 milion euro. Sipas një studimi të tenderave të realizuar për këtë periudhë, rezulton se disa prej tyre kanë risk të lartë. Vlen të theksojmë se nga shuma totale e kontratave mbi 7 miliard lek ose mbi 58 milion euro janë tendera të dyshimt. Një tjetër faktor që të çon të mendosh se ndoshta po abuzohet gjatë procedurës së tenderave është fakti që shtyhen për në periudhat limit të fundvitit. Një tregues tjetër i ecurisë jo normale të procesit të tenderimit është ai që shikohet që shpesh ekzekutimi i këtyre parave shtyhet për në periudhat limit, për në periudhat e fundit të vitit. Janë tenderat e mëdhenj, si tenderi i aeroportit, tenderi i portit, tenderat e akseve kryesore rrugore, tenderat e këtyre veprave publike si shkolla, kopshte, spitale e tjerë e tjerë. Unë nuk i mbaj mend emrat të them, po të gjithë në një farë mënyrë janë të kontestuar dhe mbi të gjithë kanë rënë dyshimet që aty ka pasur punë jo të pastër. Ne edhe në qoftë se vlerësojmë që një tender ka qenë defektos, këtë e bën kontrolli i lartë i shtetit dhe e bën pas shumë muajsh ose vitesh që tenderi është shpallur dhe është realizuar. Pra nuk e kemi mekanizmin që një institucion ose një organizëm i jashtëm, në qoftë se gjen kritere të cilat duket që janë kritere klienteliste, të kërkoj të rishikohet kjo procedurë. Pra unë mund të gjej 10 tendera sot, të cilët duket që janë bërë për një kompani të caktuar, por nuk kam asnjë arsye të përligjur që unë të shkoj tek APP-ja apo ke autoriteti dhe t'i them rishiko këtë dhe këtë. Korrupsioni dhe mos menaxhimi me efikasitet i fondeve publike ka bërë që vendi ynë të përballet gjithnjë më shumë me varfërinë. Ndërkohë që ka humbur edhe besimi separat që janë mbjedhur, një ditë do të rikthehen. Të është edhe sistemi gjyqësor nuk është se ka qenë kaq transparent dhe kaq cilësor këtu tek ne. Kështu që dhe çuarja në proces që mund të rrisi shanset për të marrë mbrapsht paranë publike, përsëri nuk është e sigurt dhe nuk dihet si shkon. Gjithnjë më shumë, të rinjt janë të prirur që të largohen në vende që sipas tyre janë më të sigurta ekonomikisht, pasi mendojnë se shteti është kapur nga korrupsioni. Kapja e shtetit fillon kur korrupsioni i tenderave nuk është më thjesht burokratik, pra nuk janë thjesht dy në punës që duan të fusin 2 lekë në xhep, por bëhet politik. Pra kur korrupsioni i tenderave është frym, dhe unë mendoj që në këtë stad jemi, e cila fillon nga lart poshtë. Këtu pastaj shteti është i kapur dhe asgjë nuk bëhet më në favor të asaj çfarë duhet qytetarit, por gjithçka bëhet e diktuar nga kompanitë dhe nga firmat që marrin pjesë në tendera. Pra gjithë politikat e shtetit ndikohen dhe përcaktohen nga këto kompani.